Titulli kryesor të gazetës 77 News e përditshme informative botues partia Lëvizja Shqipëria e Re e diel 11 gusht 2013 mendimi pozitiv mendimet ndikojnë shëndetin krimi në familje policë dhe avokat kërkojnë sankcionet e ashpra në urdhrin e mbrojtjes. Në faqen 2 në rubrikën politik Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndjeke penale për 50 komisionerë dhe numërues në Lezhë. Mbeturinat bllokojnë nën kalimet në autostradën Lushnjë-Fier. Në faqen 3 në rubrikën aktualitet, Bulo, fshati që prej vitesh rrethohet nga mbeturinat. Shërbimi dentar në Shqipëri tërheq turistët e huaj. Në faqen 4 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, Areka, shoqata kombëtare e jetimëve abuzon me fondet. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, krimi në familje. Policë dhe avokat kërkojnë sankcionet e ashpra në urdhrin e mbrojtjes. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, Stina e Verës në bënd të bukur. Teknologjit e reja, mollë sheri në familje. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, gazetari i famshëm Ygit Bulut, krye këshilltari i Erdoganit, përpjekje diplomatike për shpëtimin e dy pilotëve turqë. Në faqen 8 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, aksioni i kontrollit të pikave të karburantit vazhdon edhe në Bregdet. AKKP nis aplikimet për kompensimin financiar të pronave. Ishin këta titujt kryesor të gazetës 77 News.